Nëna e Beatrix konfliktohet me Arbanën dhe Top Channel, po më shkatërroni vajzën. Mos haroni të bëni like dhe subscribe GotaNews Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Parashutët e datës 9 janar dedikuar Donaldit nuk janë pritur as pak mirë nga familjarët e Beatrixit, ndonë sa ju usqerua me Donaldin. Disa burime tregojnë se mamaja e Trixës Antigona është konfliktuar me Arbanë Osmanin dhe autorët e Big Brother VIP. Ajo është shprehur me tone të larta se po i shkatërrojnë vajzën me këto indicjet nga jashtë. Ka qenë ky një debat i ashpër mes palëve, ku Antigona është shprehur se produksioni po e trajton shumë keq Trixën. Mamaja e këngëtares ka akuzuar produksionin se ka ndaluar një surprizë për çiftin Donald Trixa. Ajo ka postuar në Instastory një foto ku shihet një parashut për çiftin Donald dhe Beatrix, duke theksuar se kjo është parashuta e dy që nuk lejohet të fluturojë mbi shtëpinë e Big Brother VIP. Ju duam fansat nga Suedia, Donald dhe Beatrix, është shkruar në dedikim, ndërsa te story thuhet se është parashuta e dy që ndalohet për çiftin. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja njoftimeve më e madhe në rajon.